Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Shqipëria lëkundet nga një tërmet, ja ku ishte epiqendra e tij. Gjatë orëve të para të mëngjesit janë ndier disa lëkundje të forta tërmeti. Sipas të dhënave të Institutit të Gjeoshkencave, tërmeti ka qenë me magnitudën 4.1 ball, 486 kilometra larg Konispolit, ku ka qenë dhe epiqendra e tij. Gjithashtu, dy lëkundje të tjera janë ndier në Korç dhe Sarand, por me magnitudë më të vogël. Në Korç janë ndier me magnitudën 2.3 ball, rreth orës 1:49 të mëngjesit në Velçan të Korçës. Edhe lëkundja tjetër tërmetit rreth 2 ball është ndier në orën 1:14 të mëngjesit, me thellësi 15 kilometër në afërsi të Sarandës. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.